Çifti i shqyer, tragjikomedia me autor Dario Fo, rikthehet pas 21 vitesh në skenën e Art Turbinës në Tiranë. Shfaqja tani nën titullin Martesa me kushte, vjen për spektatorët me regji të Altin Bashës dhe nën interpretimin e aktorëve Olta Daku dhe Gazmend Gjoka. Marrëdhënia burr-grua në këtë vepër të Dario Fo arrin kulmin e konfrontimit të saj. Tradhtit, mosmarrveshjet, intrigat që një burr kërkon t'ia legjitimojë gruas së tij padashje kthehen vet kundër burrit. Pjesa fillon me një grua të dëshpëruar të interpretuar nga aktoria Olta Daku, e cila kërkon të vrasë veten nga dëshpërimi, se burri i saj e tradhton në mënyrë sistematike. Por burri i interpretuar nga aktori i njohur Gazmend Gjoka kërkon të mbush mendjen gruas së tij se ata duhet të kthehen në një çift të hapur dhe demokratik, duke pranuar dhe marrëdhëniet me persona të tjerë. Pikërisht në momentin që gruaja e tij e pranon këtë fakt dhe më në fund gjen vetveten duke krijuar një lidhje me një burr tjetër, atëherë nisë del në pa egoizmi hidhur i bashkëshortit të saj. Ai mund të pranoj faktin që vetë të shkoj me gratë të tjera, por kurse si të pranoj që edhe gruaja e ti të ketë burra të tjerë. Atëherë, faqa e monedhës kthehet dhe është burri ai që kthehet në dëshpërim dhe kërkon të vras veten. Ne kemi vite që i kemi dhënë, kemi 21 vjet përpara që i kemi dhënë, Martesa me kushte, Dario Fos, një shfaqje që për ne jo vetëm nostalgji, por edhe në marrjen e gjithë kënaqësisë, jo vetëm nga spektatorët, por edhe nga puna profesionale. Tashmë Olta është një aktor e karriere nga studente në atë kohë. Unë fillimin e mia të karrierës tani kanë kaluar vite. Altin Basha po ashtu me një repertor të konsoliduar dhe mbi të gjitha me garancinë e një teksti të mrekullueshëm siç thash i Dario Fos. Jemi të kënaqur pasi edhe për këto trenet biletat janë të shitura dhe shpresojmë që ta justifikojmë edhe interesin e madh dhe të kënaqim publikun në Art Dashës. Tragjikomedia me autor Dario Fo vënë në skenë nga regjizori Altin Basha në vitin 2002. Ajo është sjellë për publikun mbrëmjen e së martës në 28 nëntor dhe do të shfaqet edhe në 29 dhe 30 nëntor. Jo se e propozoj